Ju dhërkoj falje për vonesën. Kisha i takim me ambasadorin e Kanadas, shumë interesuar për demokracinë në Shqipëri dhe filloj me demokracinë. Dhe jam shumë i lungëtur që një përfejsu e një vëndi demokratik në apsirë në Euroatlantike e fillon bisedon me demokracinë. Mi po, kohava di pak me gjatë se duke folu pak për rullof lo, rrë dhe kjo historia e më gjukatë sonë kushtetuse, edhe zonja më fjalë nuk parë arin të të kupton të do të gjë, dhe unë i thash të lutëm të ikit të takoj gazetartë, se këtu ka kole diplomatë që kanë vitet tëra dhe zdoan të kuptojnë. Këshu që do të asë qarë më vonë edhe më plotë sisht me dokumenta tjera, se Kanada ne kemi partner shumë të rëndësishëm edhe do të mështesi shëqërinë civile dhe mediat, që është një lajmë i mirë edhe për ju. Vashdojmë me prova të reja të përpjekjes së gjysë parlamentit për të hedhur hapin final të kurorzimit të grushtit të shtetit. Ju e dini që gjoja është marrë iniciativë nga disa deputet pavarur. E tje por dokumentat që ne do t'ju japim juve, të regojnë qartë, që kjo iniciativë për kapje në gjykatës të tusë është në zbatim të programit politik të këshilit ministrave. Pra e kanë marrë nga Don Doni, direkt e këshu aty, dhe vetëm kanë ndryshu emrin, ku vëndi Shqipëris me të qeveris. Një prov tjetër, që është kërë ministri, datori, firmizusi dhe ekzekutori i këti putë shtetit dhe a i do tjetë përgjësi i parë dhe i dretë për dretë para popët të qiptarë dhe para dretësisëre që do të vi pas triumfit kundër grushet shtetit dhe do të vi pa tjetër. Shtu që kjo ishte para, do të ajapim pak më vonë. Së dyti gjysmë parlamenti në relacione ti që si gjithmonë shquhet për gënjeshtra dhe mashtrime, thot se kjo nismë, pra për të bërë ceremonit e betimit në për kafene e buzlanës, ka marrë dhe aprovimin e këshilë të lartë gjysorë, këshilë të lartë prokurorisë, shilë të dërësi, shkollës me istaturës, shkollës shqoqatës shqo gjyshtare, fakultetit dërësisë, komitetit shqiptar të elsingit, fondacionit Soros, i cilë nuk besoj se ja ka dhe në këtë gjepë, ako se kam përgjigjen, Respublika, Publika, Institutit Studime Politike dhe Ministrisë Vrejtsis, e cila pa dëshim që ja ka dërguar të shkruar për e kligjen. Tani, gjitha këto cilat ne ua bëm të ditur edhe her në kaluar, përgjënje shtrojnë hapas hapi, në ratë par nga vetë dvorani, që në kërkesën ton për mendimin që ka dhe në Komisioni Mirë Ndrejtsi, është të në që s'ka marfare një kërkesë të tjilë. Pra nuk ka dhe në mendim, të tin, as personal, dhe aqë më te për në emër të këtë dëzë që kur së shmëlejtë për këtë qështje, në mbështetje të këti grushti shteti. Dhe unë këtu nuk kam gjithë tjetër vese ta duar të rokasë, unë kur njëri dhe pronë për me ligjin, me transparentësën, apo jo, nuk mbe dhe gjithë tjetë vetëm ta duar të rokasë. Këtu kemi një përgënjështrim tjetër të, të gënjështrave të gjysme parlamentit të dele deputetve, që dhunojnë dhe përdhunojnë kushtetut në popullet shqiptar, dhe që kujtojnë se popullet shqiptar është në WhatsApp-et e tyre, ku thotë që shkolle magistraturës nuk ka dhënë opinion për këtë ligjë fare. Falenderoj dhe Zotin Sadushi për bashkëpunimin e ti dhe transparentin e ti se thonë që kanë marrë mendimi në Komiteti Shqiptarë të Helsinkit. Ta një vim të Komiteti Shqiptarë të Helsinkit të do të ajapim të plot. Nuk po ju marrë shumë ko, po po ju lezoj një dujë paragraf. Nga përgjigja që Komiteti Shqiptarë të Helsinkit i ka dhënë gjysmë parlamentit të dele deputetve. Gjithashtu, thot, Komiteti Shqiptarë të Helsinkit, duke patur në konsiderat fakti se të duja këto nisma, prekin dy ligje të rëndësishme që janë hartuar, ndryshuar në kuadrë të reformës në sistemin e drejtësis, Komiteti Shqiptare Elxigi do të sugëronëte që këto projek ligje t'inë në një konsultim ligjor të gjithanshë me institucione si Presidenti Republikës Shqipëris, Këshil i lartë gjysor, Këshil i lartë i prokuroris, Inspektor Lart i lartë i drejtësis, me shoqatat e gjyshtarve, ekspertës e drejtës kushëtuse, e tjerë. Vajzdojmë. Lidhur me këtë propozim, para për betimin të lana, Komis Komisioni, Komiteti Shqiptari Elsinkit vlerëson se ceremonia e betimit që zhvillohet pram presidentit nuk mund të realizohet në form të shkruar. pasi i betimin vetë vete si një akt i lartë solemniteti që parashikohet në kushtetut që kërkon prezencën fizike të personit që betohet se do të respektoj kushtetutën dhe legislacioni në fuqi, për para presidentit të Republikës, gjithashtu, si kur se djetë, atributet që kushtetuta i ka caktuar një organi, nuk mund të jepen një organi tjetër me ligjë. Sepse ligjë është në zbatin të kushtetutës, nuk është në përdhunim të kushtetutës, si shbën gjysme parlamentit dhe redeputetve. Ndaj, thot, Komisioni Shqiptarit të Helsingit, të dele deputetve, gjusë në parlamentet të shumë, nuk e kanë thënë ata. Ndaj, thot, Komisioni Shqiptarit të Helsingit, akti betimit duhet të bëhet vetëm para këti institucioni, pra para presidentit, sepse këshu ka vendosë kushtetuta edhe populli shqiptar me referendum. Forma shkresore që parashikohet me ndryshimet e propozuara, pra me ligjin antikushtetus, këte e shtojun, në vlerësimin tonë, pra të Komitetit Shqiptarët e Helsingit, përveç se nuk është tipike për aktet ceremoniale, të betimit të realizuara me funksionare të niverit të lartë në këto 2-3 degatat e fundit, shmang një kompetencë ekskluzive që kushtetuta ja ka akorduar presidentit të Republikës së Shqipëris, thot Komiteti Shqiptarët e Helsingit. Vajzdojmë prap me Komiteti Shqiptarët e Helsingit, pra akti i betimit, para institucionit të parashikua në kushtetut, me një rëndësi të veçantë, dhe kushtetuta e konsideron këtë akt si një kusht për fillimin e detyrës. Në këtë kontekst, akt i betimit nuk mund të jetë krejtësisht formal. Gjithashtu duhet kemi konsiderat që presidenti i Republikës mund të refuzoj të organizoj të ceremoni betimit, sepse a i konsideron zgjedhjen ose emrimin e ti, jo në përputhje me kushtetutën ose për shkashje të tjera. Pra është edhe akt verifikimi të cilat dhe këto konflikte kur kryon mund të zhiden në rrug të tjera si për shëmbull duke vendosur në levizje gjukatën kushtetuse. <të> Vetë gjukata kushtetuse në vendimet e saj, thot Komiteti Shqiptari Elsinkit, ka theksua rolin e rëndësishëm të presidentit të Republikës Shqipërisë, si atë të, të arbitrit të moderatorit të pushteteve e të regulatorit, si një figurë neutrale me një rol të rëndësishmë në zgjidhën e krizave, në balancimin e pushteteve, si dhe në kryen e funksioneve të tyre respektive pra dhe të antarve të gjukatës kushtetuese. Këtu ka dhe shumë argumente të tjera, në e zgjodhëm se këtë dokument e morëm pak më parë, disa më pjesët më kyqët, do të uajapim të gjithë medjave, që të regon qartë se gjusë në parlament i dele deputete, vetëm gënjen dhe ma shtronë, dhe kërkon të implikoj institucione të cilat të kanë qënë kundër ose së kanë dhe fare mendim, po kjo është një gjithë tashme e zakonshme, dhe në në mbetet të që ditemi vetëm kur ka në rast që parlamenti respekton kushtetutën, apo respekton ligjin, apo thotë vërtetën. Tani jam këtu para jush në kuadrë të transparencës për të shpantimin e grushtës dhe për të kërkuan dimën e gjithë poplit të shqiptarë që ta shpartalojmë së bashku, këtë maskarat që ka dhunuar kushtutën e Shqipërisë dhe sovranitetin e poplit të shqiptarë, në emër të disa oligarkve, në emër të disa bandave komtare dhe ndërkomtare të krimit organizuar që duen Shqiprinë lavatrice për punët e tyre dhe qëndor operacionale të trafiqeve të tyre, por edhe të një pjeset mafjas dërkomtare që mbështet hapur aktivitet në tyre në ullim të plot të sovranitetit të Republikës Shqipëris. Tani, kemi një problem maf, nuk po e gjemë aktin me cilin është kërkuar, është dhe është realizuar botimi në fletore në zyrtare i gjoja shpaljes në emër të këtë të zonjës arta vërpës i sientare e gjykatës kështetuse. Akt mbi cilin, ku vëndi Shqipëris, e konsideroj të zgjedhur, zonjë në fjalë dhe preashtoj nga kandidatura të e veta dhe vëzdoj punt e ti të mbrapështë. Pra ndaj, dhe kjo shqetsim, sepse Parlamenti Shqipëris ka ndërmaj iniciativë mja serioze, ka thirur Komisione Venecias, edhe asë atas se këshin gjetur edhe ne ende nuk e kemi zyrtarisht, kuptohet, në dorë, po na duhet ta kemi zyrtarisht kopjen, sepse ne duhet imi shumë serios e Komisione Venecias për qëzot dokument dhe material që ne u paracjesim atyre. Prandaj, ndaj, Presidenti Republikës i ka kërkuar për para 28 orve, ka skaduar kjo e fatë, qëndër zbëtimin zyrtare dhe i ishtë dretuar në këtë mënyrë. Në fletorën zyrtare, numër 151, datë në të nëndorë, 2019, rezulton të jetë botuar vendimi numër 132, datë 21 shtatorë, 2019, i këshillit të emërime vendrejtësi. Pra, është këj vendim i botuar në të një të nëndit, në të një të vënd, me tre vendimet e tjera për katër vakansat, që u ribotua këtu. Në vim të komunikimit dhe të bashkëpunimit të vazhduar me ekspertët e Komisionit Venecias, të cilët do të hartojnë një opinion në procesin e zgjedhjes e mërimit të antarve të gjukatës shtetuse, Presidenti Republikës në mbështetet në njët 92, shkronja hë të kushtetutës, kërkon me njëherë dhe më vonë se 28 orë dërgimin e të dënave dhe informacionit mbi mënyrën e administrimit të kërkesës zyrtare për botim të vendimit nëmër 132, datë 21 shtatorë 2019, të kshilit të emërimeve në drejtësi, shëqyruar me praktikën e plot dokumentare të kërkesës dhe të botimit të këti akti. Duhet në banin konsiderat se në mos përgjigjen dhe i presidentit e republikës, personat përgjigjes dhëtë në banin përgjigjisi para ligjit, sepse ku shtetuta ka i nëndveçantë ku dhe të tyronë gjdoj institucion republikë në Shqipëris, që për informacion që kërkonë presidenti, duhet të i përgjigjet sa më shpet presidentit të republikës. Dhe kjo është që është ja me më përret, me rë sepse kemi tre vjetë pa gjukatë kushtetuse, sepse kemi thirë Komisione Venecias që të nalezoj atë nenin kushtetut që e ka shkryt vetë Komisioni i Venecias, a qartë edhe a që dhe na duhet edhe kjo akt që Komisioni i Venecias zyrtar, për flasim për një akt zyrtar, që Komisioni i Venecias të jetë edhe më indrysuar se sa është besoj mas takimit me gjithë antarët e këtë -së, së vjetur lidhë me këtë të qështje. Kemi ndojnë pjëtje, se me që pritët, se s'kështë mund të po. Sotë president, ju përseritët disa herë gjysën parlamenti, por ju keni një një betej për të mbrojtër kushtetutën. Pse e lejonit të qëndroj kërë gjysën parlament dhe së nëmerë një aktin e shpëndarjes tin, që ofse konsideroni si gjysën parlament, a është një formë presioni kjo që ju i bëni gjithmonë që ka një përplasën me mazhorancën që në një këtë teze në shpëndarjes parlamentit, dhe pyta dytë lidet me këta akt. Ju shpesher keni thënë që janë disa zyrtartë të tjerë të lartë përveç kreut të kedë që është pjesë e këti grushti shteti. Ka emra konkret, edhe pse nuk e keni zyrtarisht një përgjigje, keni ju emra konkret, ku oh, janë ta zyrtarë që kanë bërë botimin përgjitër të zyrtare pa një akt të tjilë, fa në mderit. Pa tjetër, në gjithë grushtetje është vetë qeveria dhe është vetë majoranca dhe i që unë e quaj gjysë në parlamenti për arsujet të cilat ju i dini se qarë prafajsonë sot dhe që është qarta si një parlament jo kushtetues. Së dyti, pa dyshim që këtu ka dhe persona tjerë të cilë do evidentohen dhe do ketë pa ditë reja në ditët që vinë, gjdo ditë do të ketë lejme për grushtin e shtetit, se në njerën e ku japim shumë lejme juve, pas e harroni, pas e detyrojnit, në bëni pjytje edhe i rikëthejmë edhe njëherë atyre që i kemi thëmë për para. Këshu që do të amari me qëtësi që e plot të grushtit të shtetit. Cila do t'jene përndë dhe presidentit, gjithmonë në mbrojtje të kështetutës. Dhe t'jeni sigur se nëse kjo godin për mbi gjitha kjo institucion është sot një kështjelë e vetme për fatë keqë, por e pamposhtur dhe e paepur e mbrojtjes kushtetutës dhe demokrasis, nga data 2 mars, kur do firmose dekreti i par kundë grushtit shtetit dhe në shpartalim të plot të grushtit shtetit, pikërisht për para poplës shqiptar në bulevardin dëshmor të kombit, ku do të lidhëm një beslidhje për shpartaluar një remi regjimin oligarkëve të mafjozve dhe të mafjas nërkomtare, që ka dhunuar sovranitetin komtar me qëllim shpapullimin e këti vëndi dhe shëndrimin e ti në një qëndër të pastrimit parave, në një bazë operacionale të krimit organizuar, komtar dhe nërkomtar, dhe i kosisht edhe të shumë probleme të tjera në rajonin e Balkanit, që nuk i meritoni vetëm Shqipëria, po asë gjithë Shqiptarët në rajon. Kështu që ne në 2 mars ju presim të gjithë pas dite në bulevardin dëshmor të komit dhe japim fjalën se shumë shpet falë popullit shqiptar nuk do të ketë vetëm një institucion që është presidenti i republikës që është në shërbim dhe mbrojtjet kushtetutës të interesit komtar dhe të interesit publik dhe logarithënës për para popullit shqiptar po gjitha institucionet që janë në bulevardin të shmorë të kombit, edhe ku do pastaj, do t'i kthehen popullit shqiptar. Ata që kërkojnë popullin e presidentit në WhatsApp, të parosisin po ture të gjera. Falemderit.